Do të themi tërish, formacionin ne, me të cilin trajnjeri Silvino do të sot në fush Ashtu si që Ora News ka raportuar Edhe më parë në fush do të jetë Në port Berisha, në mbrojtje Gjimpshiti Ajeti, Hysaj Mitaj Aslani, Ramadani, Bajramin, Mesfush dhe në repartin e sulmit, Seferin, ferin e majt, Aslani në djathë në majnë e sulmit. Pra nuk kanë ndryshime, ky është formacioni me të cilin, ku që zin do të luajnë kundër qekis. Dilema ishte se kush do të zvëndson të ajetin ë, Ismailin në zemër të mbrodjes dhe është pikër ajeti i cili ka një eksperiencë të madhe me komtaren duke që në pjesë edhe Euro 2016 prezentimit ton të parë në një Europianë. Pra edhe njerë, Berisha në port, gjimëshiti, a jeti në zemër të mbrojtjes, syse në kraun mitaj në të majtë, Ramadani Aslani për para mbrojtjes, pak mi avancuar Bajrami, Seferin, ferin në majtë, i cilë ka fituar balotajin me uzunin Asani në të djath, si në majnë e sulmit. Tra Silvinjo nuk ka bërë asë një ndryshim nga ndeshja e parë nga ndeshja e par me qekët, me përjashtim të e, Ismailit një zvëndësim, një ndryshim i kushtëzuar. Atër, e, jemi me kolegun Altin Sulqe.